Ditën e hënë më një qershor, fëmijët do të rikthehen sërish në kopshta dhe qerdhe, po kësaj here, ambiente do të jenë të përshtatura si pas masave anti-Covid. Pritja dhe përcjellja e fëmijëve në ambientin e qerdhes dhe kopshtit do bëhet nga një edukatore tek dera e institucionit, e cila do jetë me një termometër në dorë që do mati temperaturën, me doreza, me mask dhe me gjelin higjenizus që do pastroj duart e fëmijës. E njëjti ritual edhe në momentin që të përcjelli. Fëmija qerdhes do merret direkt në dorë dhe do kalojë te grupi nga edukatorja, ndërsa fëmija e kopshtit në hyrje të kopshtit do ketë një vasket me dizinfektant. Do dizinfektoj shuajt e këpucëve, nuk do ketë kalime të fëmijëve nga njëri grup në grupin tjetër. Drejtoresha e kopshtave dhe qerdheve në bashkinë Tiranë, Zhaneta Beqiri, tregon se gjatësinë së verës, frekuentimi nuk është 100%, gjë që ndikon pozitivisht në ndarjen e grupeve të fëmijëve. Ajo që na favorizon për këtë periudhë është që rikthimi në qerdhe dhe në kopshte korrespondon me periudhën e verës, dhe periudha e verës, duke referuar historikut, ka ulje të fluksit të fëmijëve në frekuentim. Dhe nëse infrastruktura është për 12.000 fëmijë në ditë, kopshte, qerdhe, Tirana qytet dhe Tirana periferi, gjatë periudhës së verës vin diku tek 3.000-4.000 fëmijë. Në mënyrë të kjo na jep ne mundësinë që vendosja e orendive, vendosja e krevatëve, hapësirat e fëmijëve të jenë të mjaftueshme. Nëse më para grupet kanë qenë 25-30, kur ne kishim 12.000 fëmijë në ditë, tani do jetë diku te 10-12 fëmijë grupi. Ndër masat e marra, kryesore mbetet dhe plotësimi formularëve nga prindrit dhe stafi kujdesit të fëmijëve, nëse kanë qenë në kontakt me raste pozitive COVID-19. Të gjitha stafet tona do plotësojnë një deklarat që me përgjegjësi të plotë do deklarojnë që nuk kanë qenë të smur, që nuk kanë qenë në ambiente me njerëz të smur dhe nuk kanë qenë pjesë e gjurmimit epidemiologjik në mënyrë të tillë që ne të jemi të qetë për sigurinë e fëmijëve. Të njëjtën gjë do bëjnë edhe prindrit, dhe kjo lloj komunikimi do jetë i vazhdueshëm midis prindit edhe edukatorës apo drejtuesve të institucioneve. Dhe mbas çdo lloj sinjalizimi që do kemi, me njëherë do raportojmë tek Instituti i Shëndetit Publik. Fëmijët nuk do të nxirren për aktivitete jashtë kopshteve apo qerdheve, por nuk do të privohen nga daljet në oborr për rreze dielli të koordinuar grupe-grupe. Duke qenë se rikthimi në kopshte dhe qerdhe përkon me një qershorin, ditën e fëmijëve, ambiente do të zbukurohen për të mirëpritur të veshlit, muzikë në sfond, por jo festa të mëdha me pjesëmarrjen e prindërve.